Miq në jetë dhe miq në skenë, Luizi dhe Elvis Pupa vulosin misinë e tyre me këtë pamje. Edhe pse tashmë Big Brother VIP Albania ka përfunduar, miqësia që Luiz Ejlli krijoi me Elvis Pupën ka mbetur edhe pasi spektakli ka përfunduar. Tashmë ato kanë publikuar disa foto, Luizi është mbështetës i Elvisit në Dancing with the Stars Albania, duke treguar pa diskutim që bën tifo për të, siç ka bërë dikur Elvisi për Luizin. Prandaj, ato në këtë momente duket se tashmë kanë rifilluar një shoqëri të bukur.